Ditën e sotme, besimtarët musliman festojnë Fiter Bajramin, pas një muaj sakrifice agjerimi. Mira besimtar u mblodhën në sheshet e qyteteve dhe falen namazin, teksa më pas dita vijoi duke drekuar dhe festuar me familjen. Kjo fest është përdorur edhe nga bizneset për të treguar ofertat e tyre për Bajram. Por jo të gjitha duket se janë shprehur si duhet. Supermarket Xhangolli dhe BioU kanë uruar besimtarët musliman për Bajram, por ky urim nuk u ka pëlqyer besimtarve. Kjo pasi në produktet që kishin në katalogun e ofertave, ku uroi Bajrami, ishte edhe bërzolla e derit dhe produktet e tjera. Mirpo mishi i derit është i ndaluar për muslimanët, dhe kjo është marrë si ofendim nga shumë besimtar. Në lidhje me këtë ka reaguar edhe imami i xhamis Dine Hoxha, Ahmet Kalaja. Ai shkruan: "Çudira shqiptare, nuk po kuptoja çfarë kishte ndodhur. A deri u tundua e doli për Bajram apo Bajrami kishte dalë nga Islami? Dikush duhet të mbajë përgjegjësi, e pakta të kërkojë ndjes." Gëzuar.